mbritëm sot, sot është ditë e lumtur për të gjithë shqiptarët. Kemi një motiv për të gëzuar dhe ky motiv na vjen nga futbolli dhe ky motiv na bashkon gjithë, është për gjithë, është i gjithëve. Edhe një herë ti përshëndesim heronjt tan. Jan, ju falenderoj, ju falenderoj ata dhe Zotin që i krijoi ata dhe që na dha mundësi të jemi sot këtu në këtë ditë kaq të madhe.